Vendimi i Këshillit të Lartë Gjyqësor për hartën e re gjyqësore sjell në mbylljen e gjykatës së Kurbinit. Ky vendim ka nxjerrë në protestë dhomën e avokatisë në Lezhë kundër vendimit për mbylljen e kësaj gjykate, pasi sipas tyre kjo gjykatë ka kapacitetet e duhura për të përballuar të gjithë çështjet gjyqësore. Orientimi politik i vendit, orientimi juridik, orientimi ekonomik po shkon në kahën e kundër të interesave të popullit shqiptar. Është e turpshme që një qeverit mendojt për të kundërtën e asaj që duhet bëjë, interesi i popullit, interesi i zgjidhjes çështjeve të tij. Masat janë duke u marrë që nga dhoma kombëtare avokatisë, edhe dhoma jonë e Lezhës, i ka marrë të gjitha masat për me sensibilizuar. Sensibilizimi do të jetë logjik, do të jetë në rrugë demokratike. Ne e kundërshtojmë këtë hartë të re gjyqësore të propozuar nga KLJ-ja dhe Ministria e Drejtësisë, si një hartë e cila cënon aksesin e qytetarëve në gjyqësor, e cila cënon të gjitha parimet kushtetuese dhe parimet e së drejtës ndërkombëtare. Për këtë arsye, ne jemi sot për të bërë të ditur që nga nesër do të ketë një bojkot total të gjitha aktiviteteve tona në gjukat përveç masave të sigurimit. Në thelb me vendimin që është marrë në njërë të një anshme, cënohet interesi direkt publik, interesi qytetarit në marrjen e drejtësisë, ku duke shkrirë gjukatat e rrethëve, qytetarit dhe tjetë është pa mundur që të marri drejtësi në një sistem gjyqësor në kolaps. Nga ana tjetër, ata shprehen se kjo do të shtojë edhe kostot financiare për qytetarët e Kurbinit dhe jo vetëm, do të ketë dhe vonesa në çështje gjyqësore, pasi sipas tyre gjykata e Lezhës nuk ka kapacitet të mjaftueshëm. Gjykata e Kurbinit ka çështje më shumë se ka pagu sot. Gjitha këto çështje ku do shkojnë? Qyteti i Kurbinit ka një gjykatë, godina e cila e përballon gjithë këtë fluks. Ndërsa me bëmë shku në Lezhë, Lezhë nuk ka për ta përballu fluksin që ka Lezha. Jo më ta përballoj edhe fluksin e Laçit. Qytetarët e Kurbinit për të marrë një vërtim që kushton 2000 lek, një kopje vendimi, tani duhet të paguajë 2000 lek për kopjen e vendimit, po duhet të paguajë në 5000 lek për më shkum në Lezhë për me marrë kopjen e vendimit. Imagjinoj sa lloj absurda. Në qoftë se ne do të shkrim gjykatat dhe nuk do t'i ofrojmë mundësi qytetarëve që t'i drejtohen gjykatave, atëherë do heqim gjykatat dhe do të vendoset kanoni. Pretendimi i KLJ-s, sistemi gjyqësor, do të jetë edhe më i aksesueshëm nga qytetarët, kjo bie poshtë. Për arsye se ne kemi të gjitha gjykatat e rrethve funksionale sot, dikun me të plotësuar me gjyqtar, dikun jo, por të paktën e kanë marrë një farë aksesi qytetari, ka marrë një farë drejtësie, një farë kërkesash që i ka depozituar në gjykatë brenda një afati të arsyeshëm. E ka marrë një drejtësi deri sot. Sot e mrapa ne jemi në një udhkrysh që nuk dihet se sa do zgjasë ky proces gjyqësor për një qytetar të thjeshtë. Harta e re gjyqësore miratuar pak ditë më parë nga KLJ sjell mbylljen e gjykatës së Kurbinit për t'u transferuar në një të vetme në shkallën e rrethit gjyqësor në Lezhë.